shkruan Skëndermin Xhozi. Ish-kryetarja e parlamentit Josefina Topalli ka rënë ndonjëherë në autohipnozën që krijon ndjesia e pushtetit të gjatë dhe të patrazuar. Ajo ka deklaruar së fundmi se ne do pranojmë që të zhdukemi sepse ne po zhdukemi. Në qoftë se ne nuk pranojmë se po zhdukemi, ne kemi një problem të madh me veten dhe që kjo të stopohet duhet bëhet diçka e madhe e fortë që e ka emrin ndryshim dhe ky ndryshim duhet të fillojë që tani. Në thelb Topalli e të tjerë emrat njohur të pushtetit të djeshëm e identifikojnë prej kohësh qëndrimin e zgjatur në opozitë të palës së tyre politike me zhdukjen e gjithë Shqipërisë duke përsëritur një klishe që nuk është vetëm e foltoristëve, por e një liste shumë të gjatë njerëzish të pushtetshëm brenda e jashtë këtij vendi prej kohësh që s'mbahen mend. Kjo klishe thotë se largimi nga pushteti i një kaste politike duhet parë si një keqje kombëtare, si një burim fatkeqësisht të parrfyera për të gjithë, si fundin e botës jo vetëm për ata vetë, por për çdo shenjë njerëzore që frymonon pushtetin e tyre. Ky koncept fatalist lidhet me një perceptim jo vetëm subjektive të pavërtet, por edhe me një shtrembrim të së vërtetës mbi cilën ndërtohet. Nëse nga Shqipëria ka nikur, siç pretendohet, 800.000 vet në 8 vjet, një shifër e hatashme që s'ka asnjë bazë reale, një pjesë jo e vogël e tikurve e lën vendin sepse janë të zhgënjur me të gjithë elitën drejtuese e jo vetëm një pjesë të saj. Ktu futet padyshim edhe vitrina e politikanëve të rikthyer nga vitet 90 që kanë hipur mbi kalin e koalicionit opozitar. Mjafton të shohësh Berishën dhe Metën të rikthyer sikur të ishin politikanë të ditës së parë, e jo lider të konsumuar deri në skajin më të largët të karrierës për të pasur më shumë se një motiv për të ikur nga Shqipëria. Megjithatë, zhdukja është një fjalë e rëndë. Shqipëria nuk do të zhduket po fitoi Edi Rama më 14 maj dhe as po fituan Berisha e Meta. Do të qeveriset më mirë apo më keq, kjo është e sigurt, por nuk do të zhduket. Kurse jemi zhdukur në vitin 97, vështirë të zhdukemi tani. Në anën tjetër, e kjo lidhet me rreshtat e mësipërm, orator të opozitës, thonë se shmangja e kataklizmës më 14 maj ka vetëm një zgjidhje, fitoren e Berishës dhe Metës në emër të ndryshimit. Ky është momenti kur memoria e shqiptarit të zakonshëm fillon e futu i dhe kacafytet me vetveten. Sali Berisha dhe Ilir Meta mund t'jenë gjithçka, mund t'jenë edhe Lionel Messi apo Elon Musk ose Rihanna, por ata nuk janë, s'mund t'jenë ndryshimi. Nuk mund të ofrohen më si një kartë e re dhe pa konsumuar në vitin 2023, pasi janë ndër emrat kryesor që kanë shkaktuar erozionin e shqiptarëve drejt vendeve të tjera në 3 dekadat e fundit. Termi ndryshim ka kohë që nuk përkon më me emrat e dy zotrinjve në fjalë, të cilët kanë ndjekur çdo afat skadence me karrierat e tyre të stërgjatura. Të thuar se me fitoren e kësaj dyshe Shqipëria do të ndalë rrjedhjen e banorëve të saj në perëndim do të thotë mos jesh i sinqert me veten dhe të tjerët. Në mënyrë të përsëritur refrenin propagandistik që na thot se po të fitojë opozita e dyshes Berisha Meta, Shqipëria do ndryshojë drejtim, po punon de facto indirekt për Ramën dhe shumicën e tij. Një ofertë defektoze është më e keqe se sa heshtja. Kjo është gafa e madhe që PD bëri me veten kur pranoi rikthimin e Berishës dhe që do ta paguajë duke humbur më 14 maj. Patërheqjen, jo zhdukjen, pasi është një term acid dhe i panevojshëm, e elitës së vjetër politike nga skena, ashtu siç ka bërë edhe vetë Josefina Topalli, shqiptarët do të vazhdojnë të ikin nga syt këmbë. Pas postimin e kësaj elite, ligji do të vijojë të zbatohet me ngecje, vota do të vazhdojnë të kenë më pak pesh dhe ndryshimi do të jetë sërish një koncept fluej i pakapshëm. Por nuk u hap rubineti i pastrimit elitave nga emrat e konsumuar djathtas dhe majtas, do të vijojmë të shohim politikan 80 vjeçar që kthehen e rikthehen pafund majkalit të politikës. Çdo gjë mund të jetë kjo përveç se ndryshim. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.